tek ministria, po më dani drejta, vetëm për mos për të mos kaluar para shtetit, para kryeministrisë. Pse mos kalosh? Kur kalon atje, mund të jesh një slogan e gjë, ti nuk po qëndron atje, ti po qëndron para do shkosh të qëndrosh para ministrisë. Po kjo është kompleks ky? Ky është një kompleks që ata e kanë, nuk e di pse. Sa rita kuptoj. Pse? Nuk arrita kuptoj pse. Pse e kanë këtë kompleks? Ai sa domethënë ka dhe një kompleks tjetër të tyre, domthonjë që refuzojnë të dialogojnë ose të negociojnë me kryeministin. Po është normal. Ja. Përse? Sepse po të marrësh një përfaqësi studentësh e ta vesh para kryeministit, që është mjeshtri i fjalës dhe i dredhjes, edhe i batutës që shpesh fsheh mungesën e argumentave, të rinjt impresionohen, nuk kujtohet, impresionohen. Kur herë të parë vajt një përfaqësi studentësh shqiptar në 1990-ën, dhjetor, Tera Mizalia. Po. A nuk ishin të ishin të emocionuar, ishin çik siklet, nuk kulurin, nuk bërtin, ulurin, nuk ishin ajtë vend, nuk mundu nga ajtë vendosur sa kur ishin të ksheshi të këndi sportiv i konvikteve. Është normal, sepse ja, shef, je për para një burë shteti, ose disa burë shteti, je për para autoritetit, gjithë se si të kurësh vetë, apo së është dhe i shtatë lartë. Dhe para ligjit të kapës. Po. Dhe, prandaj të kurën, se nuk jenë, është era parë që përplasen me autoritetin me atë madhe, është era parë. Ju e që kapelen, ju lumë, vazhdoni. Por, prandaj nuk e bëjnë, prandaj, u lanë një përshqy pak në duke të qudiqme. E kërkuan ministrën dhe vinte, ministrëre të dirakonde, dhe sa doli ashtë i thanik. Ku është logika këtu? Ku është logika? Që se eftove, e kapi ajo, e tha. E më ftu atë vetë, tha. Ta që dalë më thoni ikë. Ky është problemi. Pra, sepse unë mendoj që aty ka, do të thënë, nuk ka lider, siç ishin liderët që ishin liderët udhëheqës, shqip. Azemajdari, Gramoz Pashko, ishin ca figura atyre. Ishin ca figura që ishin krye. Prandaj ata janë ndjekur nga Kosi dhe tani janë ndjekur nga Qulli dhe tani vjas. Janë ndjekur nga Qulli dhe i fryn nga Qumshi, nga Qulli, Qervishi dhe i fryn Kosi. Unë i kuptoj shumë mirë, janë të rinj.